Ish zëvendës kryeministër, ish ministër i mbrojtjes, ish deputet i Partisë Demokratike, nën kryetari i Partisë Fryma e Re Demokratike. Gazmend Oketa është gati për të rrethuar. Mirëmbrëma, zoti Oketa. Mirë se erdhët në Rrethuar. Mirë se u gjeta. Pjesa e parë e këtij programi, tashmë në traditën tonë, i referohet angazhimit tuaj publik. Një inxhinier në politikë, sa? Është e vështirë që të gjesh një cel, le të themi, përfundimtare, por ndoshta fakti që në vitet 90, kur ndodhi ndryshimi i shumë pritur në Shqipëri, domethënë përmbysja e regjimit komunist, aso kohë isha një student i inxhinierisë ndërtimit dhe si shumë student, si shumë qytetar, dhe unë u përfshiva në të lëvizje studentore dhe le të themi dashur pa dashur Po kemi lënë një hapësirë shumë të madhe, filloj, që nga ty deri në angazhimin konkret. Aty filloj, le të themi ai ka qenë një angazhim i parë si shumë një enzim që bashkëtoi me ju deri në ditën kur u përfshiva. Deri ditën kur u përfshiva le të themi në nivele të cilat mundsuan bërjen publike të angazhimit tim. Kush e thiri Gazmend Oketën në politikë? Atëherë, siç përmenda, le ta quajmë fillesën atë kohë, një angazhim le të themi apo një afrim imi në qytetin në qytetin e Durrësit ku un kam lindur, jetoj aktualisht akoma. Ka një emër? Ka një emër ky moment thirrje? Ka pasur për qenë krejt të hapur shumë emra dhe unë nuk do doja të veçoj askënd pasi për shumë arsye dhe unë personalisht por dhe familja ime u angazhuam le të themi dhe kontribuam në Partinë Demokratike dhe ndoshta dalja e parë le të themi angazhimi i parë në tilla nivele ka qenë në vitet e vështira 97 kur pa pasur në një detyrim le të themi përkundrejt strukturave drejtuese të Partisë Demokratike në Durrës ndjeva detyrimin qytetar si një mbështetës i kësaj force që të afrohesha. Aty kanë qenë dhe le të themi ofertat e para kanë filluar mos gaboj në vitin 96. Por më klonte ideja për shtetit? Jo, as pak. Si është ideja politike? E shija politikën si një instrument shumë të rëndësishëm për të realizuar ato objektiva që politikanët... Që një inxhinier, dërnë atë ku i kishtë vënd të tjera vetës? Unë i kishtë vënd vetës, po. Por që kishtë vënd politikë e shite një mision qytetar? Unë i kishtë vënd vetës dëtyrat tjera, le themi. E ndjeja vetën spari, te për të ri për të angazhuar në tila nivele politike. Më të shumti doja të forcoja identitetin tim si inxhinier. Dhe i doj gjithë etapat me njëherë, sepse hyt në politikë dhe shumë shpejt dhe ashin i vetën zëvëndës kërë minister, minister në mbrojtjes një nga zërat më të rëndësishëm partijës demokratike. Për këtë pjesë në bindu të kërë. Mirë mbrëma, zotë. Mirë mbrëma. Kënaqësi të kemë përballë. Faleminderit. Jeni angazhuar në Partinë Demokratike në vitin më të vështirë të saj, në vitin 97, kur shumica u larguan, kur Partia Demokratike po ringrihej, po rithemelohej në degët e saj në të gjitha qytetet e vendit. Është guxim, është besnikëri, është qytetari. Si e lexoni sot këtë moment të integrimit tuaj në këtë vit të vështirë në radhët e demokratëve? Ja, unë nuk do doja të merja meritat veçanta përsa i takon angazhimit tim në vitin 97. Kam qenë i pranishëm në Mosgaboj në dy mbledhje, pavarësisht se nuk bëja pjesë, siç thash, në struktura drejtuese të Partisë Demokratike, të qytetit Durrësit, por së bashku me disa miq të mi, ndjem të njëjtin detyrim pak a shumë siç ndjem në vitin 90, kur u përfshim në lëvizjen studentore. Në 97 edhe për shkak të mungesës informacionit, për shkak përsëri një herë të lidhjeve që dhe familja ime
kishte me Partinë Demokratike dhe unë vetë personalisht. Ndjeva detyrimin s'pari si një mbështetës, si një antar i kësaj force politike, një antar i thjesht, të jepja mbështetjen time. Dhe themi më pas, kur gjërat u stabilizuan, kur strukturat filluan të vetë funksionojnë, jam larguar në punën time, në profesionin tim. Dhe nuk do doja që të kishte asnjë keq kuptim për të marrë meritat veçanta. Jo, si e lexoni si moment, ndoshta, si ishte çështja? Ndoshta mund duket për natyrën time që përgjithsisht perceptimi është një natyrë e qetë. Kam pasur gjithmonë dëshirë dhe kam qenë gjithmonë aktiv sa herë ka qenë nevoja për të protestuar. Në 90-ën kam dalur në sheshe ku kam gjykuar që janë çështje të rëndësishme, jo vetëm thjesht për motive politike. Në këto 22 vite, këto 23 vite, të protestoni sërish dhe për çfarë? Sigurisht, veshja me një kostum politik të privon nga disa gjëra dhe ka pasur, sigurisht, ka pasur plot raste kur për çështje të ndryshme ku qytetarët kanë dalur në shesh, por sigurisht angazhimi politik gjithmonë të privon. A është një protestë së brendshme dhe largimi juaj nga Partia Demokratike? Ka pasur fazat e saj të protestës së brendshme, le të themi, derisa erdhi një moment që kjo lloj proteste nuk kishte rrugë zgjidhje tjetër veçse të bëhej publike. Inxhinier ndërtimi dhe politikan duken shumë larg për sa i përket saktësisë. 1 mm në profesionin e inxhinierit dhe sa metra në profesionin e politikanit. Një përgjigje të shkurtër. Përgjigja e shkurtër mund të ishte një shprehje që kam lexuar referuar matematikës, që matematika është një shkencë. Atë po ja them. Mirëmbrëma zoti Oketa. Mundet ta vazhdoni. Po, matematika është shprehje se matematika është një lojë me rregulla, por pa objektiva. Ndërsa politika është një lojë pa rregulla dhe me objektiva. Në fakt, formimi im si inxhinier ka pasur shumë matematik dhe është vërtet ndoshta një gjë mund të konceptohet disi paradoksale që nga një formim inxhinierik të kalosh në politik, por kjo ka qenë realiteti shqiptar. Politika shqiptare gjatë këtyre 23 viteve përgjithsisht është bazuar, le të themi, në politikanë të ri pa një formim të mirëfillt. Politik, le të themi. Zoti Oketa, ju e thatë vetë që politika është pa rregulla shpesh. Juve keni mbajtur një linjë shumë të butë, atë të një qytetari në politikë. Pse kjo lloj linje? A funksionon kjo në fakt? Unë besoj se ka funksionuar. Në rastin tim konkret, unë sigurisht kam marrë vlerësimet dhe respektin maksimal nga politika dhe nga qytetarët. Jam dhe vazhdoj të mbetem gjithmonë i parimit që argumentat e vërteta nuk kanë nevojë për britma apo për tone të forta. Ajo çka e bën një argument apo një realitet të vërtet, nuk e bën toni me cilin ti e thua, por vërtetësia e gjërave që ti thua dhe ngre. Dhe po pse thoni që ka funksionuar? Ju desh të hiknit nga partia tek e cila besonit, nga Partia Demokratike? Nga jo, le të themi, tek e cila u ngjizët. Ka funksionuar pasi me këtë profil timin, me këto tone të buta që ju mund t'i quani me të drejtë, si shumë tjerë, erdhi një moment që politika, le të themi, kishte nevojë për profilet tila. Dhe si do që tjetë, sigurisht që mundet nga këndvështrimet të ndryshme të duket krejt ndryshe, unë nuk kam pse më hoj që ka marrë vlerësime, ka marrë satisfaksionet nga politika, dhe në gjykimin tim, suksesi, jo vetëm politik, por kudo, nuk është se sa gjatë ti qëndron, le themi, në majën ku ka arritur, por sa shpejt i ngjitesh në të. Rezultati që mori fryma e Re Demokratike në 23 qershori ishte produkti çfarë? Nuk e votuan qytetarët, partitë mëdha janë aq të mëdha dhe kanë bërë një sistem që i shkon vetëm atyre. Në nëmbrell? Sigurisht
përgjigjen e saktë se pyetjet duhet t'ja japin qytetarët, votuesit. Por vetë sistemi kishte dizavantajet për partitë e reja dhe të vogla, gjë e cila u reflektua në rezultatin e primasëve demokrative. Do të këtë një analist të thellë që mund të keni bërë dhe arsyeve të humbjes si ku ja shpjegonit kolegët Zaimi. Pyetja që shtrohet sot, çfarë po bën fryma e re demokratike? Është në opozitë, në opozitë me opozitën, në opozitë me majorancën? Unë nuk besoj se kjo është, le të themi, elementi më i rëndësishëm për të definuar pozicionin e një force politike. Vetë nga profilet tona dhe vetë nga profili i frymës së demokratike, ne kemi deklaruar vazhdimisht se do të kemi gjithmonë kurajën, qoftë kurajën politike, qoftë kurajën civile, kurajën qytetare, për të thënë të vërtetat siç janë, për t'i dhënë mbështetjen, duartrokitjet, vlerësimet, qoftë opozitës, qoftë majorancës. Që do të thotë që ne nuk hezitojmë që për gjërat cilat qeveria aktuale, e cila është qeveria e gjithë shqiptarëve, jo vetëm e një force politike, gjërat që mund t'i bëjë mirë, se cila do lloj force politike, qoftë ajo në opozitë, duhet të ketë kurajën që të japi vlerësimet e saj. Tu do të qëndroj pak, sepse kur ju u shprehet për rotacionin e pushtetit si një nevojë, jo për ndryshuar emra dhe pushtetar, po për ndryshuar mentalitete të raportit politikës me shtetin dhe institucionet e veta, po e bën majoranca e sot me këtë gjë? I avleti rotacioni pushtetit? Është tepër herët për të dhënë një përgjigje përfundimtare, nëse po e bën apo jo. Sigurisht nuk është një gjë. E nëse dielli mirë duket që në mëngjes? Nuk është një gjë e lehtë për të bërë, pasi është e tepër ta përsërisim që një demokraci të funksionojë siç duhet, ka nevojë për mirë funksionimin e dy akrave, ka nevojë për një politikë të relaksuar. Për këtë arsye bashkëpunuat dhe me Partinë Socialiste në zgjedhjet për kryetarin e bashkisë në Korçë? Jo, nuk ishte kjo arsye. Arsyet ishin të kritera, janë bërë publike. Kandidatja jonë u përjashtua me një kërkesë të çuditshme të Partisë Demokratike, ndërsa nga ana tjetër kandidati i Partisë Socialiste i bëri një ftesë kandidatës tonë. Zotë Oketa, unë personalisht e vlerësoj bashkëpunimin tuaj politik. I kujdo, krau qoftë, sjell zhvillime pozitive në frymën demokratike, në parlament, në qeveri, në politik. Do vazhdoj ky bashkëpunim me Partinë Socialiste, apo ishte i lokalizuar, mbeti në Korçë? Atër s'pari, do të vazhdoj me shpjegimin asaj që ka ndodhi në Korçë. Kandidatja e frymës së demokratike, për më tepër që ishte një zonjë, e vetëm zonjë në garë, me një kërkesë të çuditshme, do thoja për faktin që Partia Demokratike, kur lindi në vitin 1990, së paku kjo ka qenë bindja ime, perceptimi im gjatë gjithë këtyre viteve, lindi si një forcë në emër të pluralizmit politik, të garës elektorale në zgjedhje, dhe jo për të bërë të kundërtën, për të mohuar garën. Pikërisht Partia Demokratike i mohoi pjesëmarrjen në garë nëpërmjet KQZ-s, kandidatës sonë. Dhe në mënyrë krejt, me një sjellje krejt tjetër, me një sjellje krejt qytetare, kandidati i Partisë Socialiste për zgjedhjet në Korçë doli dhe i bëri një thirrje kandidatës sonë për t'u bashkuar projektit tij për qytetarët. Strukturat e frymës së demokratike në Korçë u mblodhën, e gjykuan, e peshuan dhe na propozuan që e gjenin në vend që ta mbështesin. Momentalisht jemi në këtë fazë që bashkëpunimi, le të themi, ka mbetur në jugëlindje të vendit në Korçë. Ato zgjedhjen. A keni ju një ftesë konkrete për bashkëpunim? Jo, absolutisht. Në momentet që flasim nuk ka asnjë gjë konkrete për të zgjeruar këtë bashkëpunim. Sigurisht, Korça ishte një test. Nuk kam pse fsheh se është mirëpritur nga strukturat tona në të gjitha qytetet e Shqipërisë. Është mirëpritur edhe për faktin sepse sjellja e strukturave të Partisë Demokratike që nga dita e themelimit të frymës së demokratike deri ditën e zgjedhjeve përkundrejt frymës së demokratike ka qenë një frymë mjaft negative. Dhe kjo ka ndikuar. Një frymë negative e cila po zhvillohet edhe tashmë që ka ndryshuar kryetari i Partisë Demokratike, nuk është më Sali Berisha, por Lulzim Basha.
Çfarë ndryshon mes Bashës dhe Berishës? Për të ndryshuar, ndryshojnë shumë gjëra, duke nisur që nga mosha, nga formimi, por deri më dje, kjo ka qenë një perceptim, ndoshta i shumicës, ndërsa fatkesisht sot më duhet të them që nuk shoh asnjë gram ndryshim në mënyrën se si ajo forcë politike funksionon dhe në mënyrën se si është pozicionuar në opozitën që ajo duhet bëjë përkundrejt majorancës aktuale. Deri më tash, nuk e di sa muaj kanë kaluar që nga zgjedhja e kryetarit të ri të kësaj force, nuk shoh asnjë lloj ndryshimi. Po pse, sepse Basha është akoma në imponimin e Berishës apo çfarë? Unë nuk dua të spekuloj, nuk dua të anëncoj, për shumë arsye, para nuk është në mënyrën. Është problemi i individit apo është problemi i partisë që ajo parti nuk po ngrihet? Unë besoj se është problemi i partisë, ku sigurisht dhe individët kanë rolin e tyre. Unë nuk bëj pjesë tek ata politikanë që dua të bëj diversion apo të spekuloj. Tashmë kjo është një çështje e brendshme e Partisë Demokratike, por sigurisht nuk mund të mbetet një çështje vetëm asaj force, për sa kohë ajo përfaqëson, le të themi, grupimin më të madh opozitar në kuvendin e Shqipërisë. Dhe që një demokraci të funksionojë siç duhet, sigurisht ka nevojë për një forcë opozitare të mirë strukturuar dhe të mirë pozicionuar. Deri më tash, fatkesisht, aty nuk ka ndryshuar asgjë dhe nuk e di. Ka shanse të ribashkohet të djathta. Kështu siç. Kjo është një çështje krejt tjetër. Ne duhet të jemi dakord së pari se cila force përfaqëson djathtë. Zoti Oketa, për një matematikan që pret të vërtetojnë gjithë kushtet ose të ketë kushtet e domosdoshme për të vërtetuar një rregull, shpeshherë përgjigjet më shumë janë në këtë lëmë sesa në stofin e politikanit. Megjithatë, do të vim në pikën ku ju duhet të përgjigjeni në këtë round, në po ose jo, e vërtet ose e gabuar. E vërtet se nuk e pëlqen kur ju citojnë si djali i mirë në politikë. Do të kishit dashur të kishit një përcaktim më agresiv. Nuk më pëlqen. Nuk ju pëlqen. Ofertës parë në politikë keni thënë jo. E vërtet? E vërtet. Dhe se ndoshta keni menduar dhe largimin nga politika? Nuk kam menduar, ndoshta një afrim dhe temi në tila nivele. Largimi juaj nga Partia Demokratike u perceptua si një pak nëjësi për çështje postesh. E vërtet apo e gabuar? E gabuar. Do të kishit dashur që më mirë, e vërtet që do të kishit dashur më mirë të kishit qëndruar brenda PD-s dhe ndoshta rezistenca, mund të kishte bërë më mirë të djathtës? Unë besoj se i bëra të gjitha përpjekjet e mia duke qëndruar brenda PD-s. Në momentin që nuk kishte më hapësira. E vërtet që FRD-ja me Partinë Demokratike do të shkojnë bashkë në zgjedhjet lokale? Vazhdojmë aty ku e la Sonila. E vërtet që Partia Demokratike dhe Fryma e Re Demokratike do të shkojmë bashkë në zgjedhjet e afërta vendore? Jo, nuk ka asnjë diskutim tjetër. A keni ju një platformë të ringritjes së partisë tuaj dhe të vlerësimit të vërtet, konkret dhe real në teren pas 23 qershorit? Në momentin që flasim, kemi përfunduar turin në gjitha qytetet e Shqipërisë, pikërisht në funksion të asaj që ka ju ngritët në pytjen tuaj, në funksion të restrukturimit dhe të mirë funksionimit të strukturat Frymës Re Demokratike, në funksion të zgjedhjeve të ardhshme lokale. A është vërtet se jeni zhgënjur shumë nga një mik juaj i afërt politikan, shok fëmirie në zgjedhjet 23 qershorit? Nuk e di cilit i referohen. Jam zhgënjur ndoshta nga shumë miq. Një mik, shok fëmirie juaj, sot deputeti Partisë Demokratike ka kandiduar? Jo. Në qarkun e Durrësit? Jo. Duhet të thosha emrin. A është vërtet që të djathtën e përfaqëson Partia Demokratike? Jo. Po kush e përfaqëson? Është një sigurisht është një temë shumë e gjerë, nuk mund të jepet përgjigje me një po apo me jo. Unë besoj se Partia Demokratike ka humbur shumë, e kam thënë edhe herë tjera këtë, nga identiteti i saj. Ka humbur të drejtën për të mbajtur flamurin e përfaqësimit të djathtës, mjafton të përmendim çfarë ka bërë për çështjen e pronave.
çfarë ka bërë për të përndjekur politikë. Se nuk dua ta abuzoj sepse kjo është pjesë pikërisht a është e vërtetë apo jo. A është e vërtetë që do të kishit bashkëpunuar me Partinë Demokratike, por në fakt nuk keni asnjë ofertë nga Partia Demokratike jo, për bashkëpunim? Nuk është e vërtetë. A është e vërtetë që nuk bashkëpunoni me Partinë Demokratike vetëm se mendoni se kryetari i ri është le të themi Benjamini kryetarit vjetër? Jo, nuk është e vërtetë. Nuk i lidhim bashkëpunimet me çështje emrash. Ne u larguam nga forca politike për shkak se pam prej kohësh që shumë gjëra aty nuk funksionojnë. Mbaroj kohë, kështu që... Mbi të gjitha nuk funksionojnë Partinë Demokratike. Për herë të parë që kur bëj rrethuar, koha më ka ndenjur ngushtë. Megjithatë, arrita të kuptoj se vërtet politikanët konsiderohen si njerëz të aftë të ndërtojnë ura edhe aty ku nuk ka lum, ju keni vendosur të hyni lumit në këmbë. Për kurajën, sinqeritetin dhe guximin, 10 Gazmend Oketa. Faleminderit. Faleminderit. Për gjithë atë që keni përcjell në politikë dhe trashëgoni nga familja, nga geni, nga ju personalisht, nga profesioni juaj, sakt, shumë sakt, s'kam not. Faleminderit. Zotë Oketa, unë ndoshta po ju bëj një sugjerim, është shumë mirë që të vinë politikanë të staturës suaj sa më shumë në politikë, i bëjnë mirë politikës, po ndoshta duhet jenë më agresiv në kuptimin më të mirë të fjalës, të imponojnë ato që ka thonë, sepse ndoshta politika një ditë do të bëhet edhe më e mirë nga jo çfarë është sot në shkak. Faleminderit dhe do qëndroni me ne sepse kemi raundin e pyetjeve personale.